Me i mkretualin dhe kës, zotë më t'jazirë. Mirë mërë, zotë t'jazirë, mirë serë dhe emision, falinderit shumë për kuonë. Mirë mërë, mirë se gjeta, falinderit shumë. Zotë t'jazirë, patë shumë polemika me vendimin që mërë dje kërmisë të Republikës Kosovës për fondin sovranë. Je i famë shumë për këto emërtimet vetive, koalicioneve, politikave, iniciativeve. Si e shë, a da ke mënduja ndërë ndonjë emërtim për këtë njësë të kryministrit? Në fakt, kër e ka përmend Begjet Pacolli edhe në parë, më ka do kësi protagonizëm kërë lufte. Sepse qështja sigurisë, uniformës të shqiptarët është ndishme, përshka këtë historisët, kalumës që këmi pasë. Por me pasë shtetë sovranë edhe bugjetë sovranë, dhe me organizu aksion alternative për institucionet sigurisë, me ndoj që në këtore thona është ma shumë se protagonizëm. Dhe nuk përshoft arsyshme, sepse arsyshme bëgjeta ka më organizu për skema sociale me zbut, dhe më organizu fonde për me ndimu qytetarë dhe populatën, po për institucionet sigurisë dohet me siguru bëgjet. Dhe aja mund sigurohet me përqindje, me angazhim, me përqindje si pas GDP-së që kërkon NATO-ja, ose të parafrohet, sepse jo gjithë shtetet e kanë, apo edhe me rritje të vazhdueshme të bugjetit për çdo vit shkallëzuar, derisa të mrihet në pikën ku organet e sigurisë, institucionet e sigurisë e morin pjesën e vetë, edhe pse janë privilegjuar, përveç policisë, shërbimi inteligjent i shtetit, AIK-u, Ministria e Mbrojtjes, FSK-ja kanë status tjetër edhe pagat janë dinitetshme. Zotë Jasiri, pse të më pasë protagonizëm edhe moment luftën sot se mërët një iniciativë? Kemi pasë shtetë ndryshme shpesherë Kosovat,